Shekh Sharawi, rahimullah, e kanë vetë një pitje, ka thonë, që ka këshilu djalin tëtë kërë kështë martu, e? I ka thonë, o Birjam, ja bune jem. O Birjam, kjo gruje që ka ardhë kjo nuse reja jeme, gruja jote, djalit, thotë kjo gruja që ka ardhë kjo nuse jote, reja jeme, kalon, thotë babën, kalon nonën, kalon vlajnë, kalon muotrën. Ka ardhë të ti që të bëhat gjithë për ti. Thot për këtë bo një babë, bo një vla, bo një motër, bo një babë, no. Subhanallah. A e bojnë anë këtë? Allah i na falë tja. E lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të rritë tonë të martonë. Allah subhanu wa ta'ala të rritë tonë të jebë burat të dëvëshëm dhe të kajrit.